Shqiptarët kanë shumë raste për të krenuar nga të gjitha fushat, sidomos në sport. Rasti më i fundit është ai Manuel Gagjas, një luftëtar në artet marciale në disiplinën MMA, i cili ka ngritur lart flamurin shqiptar. Nën moton mbështetemi tek njerëzit e punës, kryetari i bashkisë Elbasan, Gledian Latja, ka publikuar historinë të riut Elbasanas, i cili duket se hapat i ka të sigurt drejt një suksesi të garantuar, ndërsa ka kaluar shumë sakrifica për të prekur një ditë ëndrrën e madhe. Kreu i bashkisë thekson se fjalët e këtij kampioni nga Elbasani duhet të merren parasysh nga çdo i ri, ndërsa vet Gagja nuk i ka fshehur emocionet. Gjithmonë futem për të fituar, gjithmonë që të bëj dëm kundërshtarit. Atë që unë sugjeroj rinisë shqiptare, të rive shqiptar, të ndjekin ëndrrat e tua e tyre, mos i lënë kur në pas, edhe thjesht të bëjnë atë që ndjejnë në zemër dhe atë të vazhdojnë gjithmonë. Duke ndjerë ëndrrën tënde dhe duke vizualizuar atë, ti mund t'ja dalësh, ti mund të bësh gjithçka që ti vën në trurin tënd. Truri njëri ka një forcë të paimagjinueshme. Kur ti ëndrron, kur ti beson atë që do të bësh, asgjë nuk të ndal. Ti vazhdon, bën atë që ëndrron dhe gjithçka punon me ty. Gjithçka vjen në rrugën tënde dhe gjithë mundësitë krijohen dhe ti bën atë që ëndrron. Kur dëshira bashkohet me vullnetin, padyshim që shndërrohesh në një yll ku të gjithë njerëzit mund të të shohin. Pika e fortë e këtij luftëtari është që praktikon prej shumë vitesh dhe taekwondon. Në një aktivitet kushtuar krenarive të Elbasanit, Gagja u nderua me mirënjohjen e qytetit për kontributin e vërtetë që ka dhënë dhe jep.